Në Kosovë është rritur niveli demokracisë, por krimi organizuar e korupcioni vazhdojnë të mbesin në nivel të lartë. Kështu vlerësohet Kosova në raportin e fundit të Freedom House, në të cilin ish presidenti Hashim Thaçi dhe ish kryeministri Ramush Haradinaj paraqiten si figura me ndikim të krimit e korupcionit. Figurat të mëdha politike në Kosovë, përfshirë ish presidentin Thaçi dhe ish kryeministrin Haradinaj, kanë lidhje me krimin organizuar dhe korrupsionin e nivelit të lartë, të cilët luajnë role të fuqishme në politikë dhe kanë ndikuar në instalimin e liderëve kyç. Parahat Miftaraj nga Instituti Ligjor i Kosovës, thuaj se të gjitha konstatimet në raportin e organizatës Freedom House janë të sakta, pos një piese. Për ne është pak e dyshim se si ka mundësi të mund që figura Hashim Thaçi të përmendet për vitin 2021, drejt, duke më propozë faktin se i njëti është në Hagë për më shumë se 2 vite. Dyshime për përmendjen e ish presidentit Thaçi kanë ngritur edhe analisti politik, njëherësh edhe ish këshilltari i tij Artan Bajrami. Sipas tij, organizata të afërta me pushtetin e kanë shkruar raportin me qëllim për të dëmtuar figurën e Hashim Thaçit. Raport të Freedom House, i cili si shpash shkruhet nga OEC, të cilat tradicionalisht kanë mbështetur lëvizjen vetëvendosje dhe godasin ish presidentit Thaçi, i cili tash përtuaj se 2 vite nuk gjendet fare në Kosovë. Ndërsa, analisti tjetër Gjevdet Pozhari vlerëson se edhe pse raporti i Freedom House është raport vjetor, në të mund të merret për bazë edhe e kaluara e politikanëve kosovarë. Sa i përket emrave të përveçëm të zotit Haradinaj dhe të zotit Thaçi, mendoj se kjo është një pasoj e një situate që zgjat me dekada në Kosovë dhe jo domosdoshmërisht ndërlidhet brenda një viti të raportit. Si pas ti, duke u bazuar në aktivitetin politik të Hashim Thaçi dhe Ramush Haradinaj, përmendja e tyre për korupcion dhe krim të organizuar në raport mund të ndikojë në imazhin e vendit. Në raportin e organizatës Freedom House për vendet në tranzicion i publikuar të mërkurën, Kosova radhitet sërish në grupin e regjimeve hibride me demokraci tranzicionale. Si pas raportit të si vjetëm, Kosova shënoj një përparin nga 3 presje 14 pik, sa kishte në raportin para prak në 3 presje 25.